Poluat ish e dashur e Robert Berishës. Laureta Macedon si dikur komentua për lidhjen e saj me Robert Berishën. Sot bukuroshe për cilët nga mediat roz në çdo veprim të saj. Laureta u shfaqe mbuluar me një shall, si të ishte në mbulisë fetare. E ka bërë nga i ftofti, apo mos po pretendon të mbuluhet, mbetet të shihet. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.